Eurodeputetja Qipriote shpallur personon grata ka akuzuar qeverin shqiptare para deputetve të Parlamentit Europian për vrasjen e Kostandinos Kaçifa, duke thënë se janë shkelur të drejtat e minoritetit grek në Shqipëri. Eleni Theoharus ka publikuar në profilin e saj në Facebook fjalën para Parlamentit Europian. Kthesi kivernisi dis Albanias me kirikse persona non grata. Qeveria shqiptare më shpalli person non grata, sepse mbroj të drejtat e njeriu të pakicës greke, të cilat janë shkelur nga regjimi shqiptar dhe që jetojnë në një klim terrorizmi dhe spastrimi të heshtur. Të drejtat e grekve janë shkelur nga shteti shqiptar për mes friksimit, ndërsa të drejtat e tyre arsimore dhe përdorimi gjuhës greke janë persekutuar sistematikisht. Disa ditë më parë, shqiptarët vran Kostandinos Kaçifa, sepse ngriti flamurin grek. Më vjen keq që Parlamenti Europian nuk donte të diskutonte shkeljen e të drejtave të njeriu të pakicës. Unë besoj se duhet dërguar një ekip për të zbuluar të vërtetën e asaj që po ndodh me komunitetin grek. Por Parlamenti Europian refuzoi të zhvilloj një debat për vrasjen e Kostandinos Kaçifas në bularat të Gjirokastrës më 28 tetor. Autoritetet shqiptare shpallën personon grata eurodeputeten Eleni Theoharus për shkak se deklaratat e saj nxisin urrejtje dhe ngrenë pretendime territoriale ndaj vendit tonë.